بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحبه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء الله والمرسلين. مأمن الله تجيك مشيش في مشيش لطيف فالدريمة تتفل الله تلطي تبطبع فاجه هذا مشير الله تشوفش من بفاقية محمد من فاقية التي تباصن بشوقة التنزيدور لما تجيه تدر بواعي الله جلشانه تدر عرد جوة تشيكوة استراد تلفزيون تنلان دريتا قرآن ببرشن ديسنا برشن ديتنا بكر إسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فاجه مشير هذا بقاتي الله تشوفش بيو برتدنا صوت ندوت فاسم رفتيمة سيكريتة شبيرت رورة تباصرتيس باصرتيه اش لرجيمي اي تباصرتيه i pislëqeve, i fëllëqësirave dhe i ndyrësirave. Pra nga kjo fjallit të nëruar dëgjues, pastërti nuk kuptojmë vetëm pastërti nga ana fizike, por dhe të flasim dhe për pastërti nga ana shpirtërore. Feja pastër islame nafton në pastërti sipse është feja e pastër dhe ajo fe e pastërtis dhe e dëllirësis. Allahu i madhëruar thot në Kuranin e Shenjtë, Bismillahirrahmanirrahim, vishuni bukur kudo dhe kurdo që të faleni. Është ajeti 31 i surës Araf. Bazuar në ajetin e sipër, pra ajeti 31 i surës Araf, më falni, pastërtia e vetme nuk është e mjaftueshme, por gjithashtu kërkohet edhe zbukurimi. Në këtë aspekt, Islami ka treguar një kujdes të veçantë mbi pastërtinë, aq sa e ka bërë kusht për plotësimin e namazit dhe tawafit gjatë haxhit të besimtarve. Islami është ai të nderuar dëgjues që bashkon në të njëjtën kohë ndërmjet nevojave të shpirtit dhe të trupit. Ky është edhe shkaku që pastërtia ka një kuptim të gjerë në fenton islame. Ajo përfshin dëlirësinë e shpirtit dhe pastërtinë e trupit të njeriut. Ashtu siç ka nevojë trupi i njeriut dhe mendisi i tij për një program që realizon pastërtinë e tyre, si dhe largon ndyrësitë dhe pislëqet, ashtu ka nevojë dhe shpirti i tij për një program që realizon dëlirësin dhe e bën atë të kulluar, nuk pranon pa pastërti të gjunaheve dhe të të mëkateve mbi ta. Është e njëjta gjë si mushkonja, e cila qëndron në një vend ku ka pa pastërti dhe nuk i afrohet një vendit të pastër. Gjithashtu, edhe gjunahet jetojnë me shpirtin e papastër dhe nuk i afrohen shpirtit të pastër dhe të dëlirë. Shpirti pra të nderuar dëgjues ka nevojë për dëlirësi, për qetësi, për pastërti, për këthjeltësi, ndërsa trupi ka nevoj për pastërti. Feja pastër islame është kujdesshme në realizimin e të të dyjave këto që përmendëm, bashkërisht në përmjet një programi për mbledhës dhe të ngjeshur, ku regullat të cilit janë regullat e pastërtis. Fukahët, pra juristët fetar, e kanë vendosur pastërtin si librin e parë në fikë, për të treguar se fillimi i islamit është pastërtia dhe largimi i ndyrësive, i papastërtive dhe i pislëqeve nga trupi njeriu, nga shpirti i tij dhe nga mendisi ku ai jeton. Nëse njeriu i ri e ka ndjerë si të domosdoshme për të kujdesur për mendisin dhe për të parandaluar ndotin e tij, Islami konsiderohet si themeluesi i kësaj rruge, sepse është ai që vendosi hapat e para dhe kjo ka ndodhur para 14 shekullsh më parë. Çfarë na kanë thënë hadithet e nderuara të profetit Muhammed sallallahu alaihi wa sallam mbi pastërtinë? Profeti Muhammed, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi ta dhe mbi familjen e tij të pastër, na ka thënë se pastroni me gjithçka që të mundeni, sepse Allahu e ka ndërtuar Islamin mbi pastërtinë. Në xhenet do të futet vetëm ai që është i pastër, thot profeti Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Në një hadith tjetër, profeti jonë ndërruar, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi ta dhe mbi familjen e tij, na ka thënë: pastroheni me ujë prej erës që dëmton të tjerët. Allahu i madhëruar e urren pa pastërtin të robët e tij, nga të cilët ne veritet kush ulet pranë tyre. Një ditë një burr me rroba të pista ju afrua të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wa sallam, i cili i tha: a nuk qete dot ujë që të pastroj rrobat? Një ditë i tha Aishës: o Aishe, laj këto dy roba, a nuk e di se edhe roba e falenderon Zotin, por, kur është e pist, e ndërmpret falenderimin ndaj krijuesit të gjithësisë. Profeti Muhammed sallallahu alaihi wa sallam në disa hadithet e tjera në thotë se, Gjibrili vazhdonte të më porositiste aq shumë për mizvakun sa që mendova se do të bënte prej farzeve. Përse ju të vini të papastër te unë?
برسته نو پاستراهانی فوت پروفیت محمد صلی الله علیه و آله و سلم و من یه حدیث دید و نفت از کش نیو تا موسیقی از مستاچت سبس شیطانی ایمر سی ویم چندریمه پروفیت محمد صلی الله علیه و آله و سلم نگفن ای چی پرد فانت دیتن جمعه اللهم دیر بریتی سمودن و فوتن تا شریمن Mosim bani natën betorinat në shtëpin tuaj, por largojnë ato ditën sepse ato janë vend qëndrime për shejtanin. Dhe në një hadith tjetër thot, mos e lini pa përdor aromën e mirë dhe parfumin, sepse ëngjët e nuhasin aromën e mirë të besimtarit, dhe mos e lini pa përdor parfumin çdo ditë xumaje. Këto ishin disa hadithe të profetit Muhammed sallallahu alaihi wa sallam në lidhje me pastërtinë, për cilat janë llojet e saj në fikhun islam. Pastërtia në fikhun nga njëherë bëhet prej el-khabath dhe ndë njëherë bëhet prej el-hadath. E para që ishte el-khabath është pastrimi i trupit, i robave dhe i gjërave nga ndyrësit të cilat kur bie në to duhet të pastrohen dhe të largohen, sepse prishin disa nga adhurimet si që mund të jenë namazi dhe tavafi në haq, e të shumë të tjera. Pa pastërtia është prej gjërave që shëriati të ndëruar dëgjues dhe shikues e ka konsideruar si të papastër në veten e tyre, si dhe të ndotin të tjerët që preken, si për shembull uji i holl ose urina, gjaku edhe të tjerë. Siç do t'i tregojmë në fillim, dhe këto quhen al-khabath, pra papastërti, kur njeriu pastrohet prej saj, thuhet pastrim nga papastërti. Ndërsa lloji i dytë që ishte al-hadath, nëse njeri u merr abdes, pra ose lahet, ose mund të marrë gusull, si pas shëriatit, thuhet se ai u pastrua nga papastërtisë rituale, pra hadath. Nëse ai e prish abdesin ose gusullin nga ndonjë prej shkaqeve, thuhet se ai është me hadath. Në këtë pjesë, fjala al-hadath është antonim i fjalës at-taharato. Nga ky antonim, ne përfitojmë se fjala hadath është një lloj papastërtie. Ajo është quajtur dhe papastërti e brëndshme dhe emërtimi i saj me hadath nënkupton se njeriu në origjinën e tij është i pastër, duhet konsideruar emërtimin hadath si diçka kalimtare dhe të pazakontë. Kur merr abdes, ai del nga gjendja e kalimtares dhe kthehet në gjendjen e origjinës së tij, në të cilën duhet të jetë gjithmonë ky person. Dhe inshallah në leksionet e ardhshme do të trajtojmë dhe kushtet e pastërtisë me këto dy llojet e saj. Dhe cilat ishin të ndërruar dëgjues sekretet shpirtërore të pastërtisë, pra dispozitat e adhurimeve përgjithsisht dhe pastërtia si pjesë e tyre, përmbledhin të fshehta të brendshme dhe urtësi të padukshme. Ato dietarët e moralit dhe të edukimit i nënkuptojnë si zakoni të njeriu. Çdo adhurim i dukshëm nënkupton lartësimin e Allahut të madhëruar dhe lidhjen me të, ndërsa ato të padukshme nënkuptojnë jo vetëm udhëzimin e shpirtit, edukimin, vendjen e tij, por dhe bërjen e tij të aftë për këtë lartësim dhe të përshtatshëm me rregullat e tij. Bërja obligim për të pastruar rrobat, trupin dhe vendin ku do të falet me marrjen e abdestit para namazit është mënyra për të ndjerë nevojën e pastrimit të këtyre vendeve nga gjunahet dhe mëkatet, si dhe pastrimin e zemrës nga vesveset dhe dyshimet dhe ato ndjenja të këqija. Transmetohet se një grup jehudish shkuan te i dërguari Allahut, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi ta dhe mbi familjen e tij, dhe pyetën: "Cili është shkaku i pastrimit të këtyre vendeve gjatë abdestit, ku këto të katërta janë vendet më të pastra në trup?" Dhe i dërguari Allahut u përgjigj: "Kur shejtani e cyti Ademin, paqja qoftë mbi të, ai spriti nga pema dhe pa në të uji ra në fytyrën e tij, ai u ngrit dhe eci. Ky ishte hapi i parë drejt gabimit. Pas kësaj a i hëngri me dorën e ti prej saj, ati ju largua mbërstia dhe analizoi në trupin e ti, e vuri dorën mbi kokë dhe qau, më pas u pendua të Allahu. Allahu pra e obligoi atë dhe pas ardhësit e ti që ti pastrojnë këto katër vënde, e urdëroi të laj fytyrën për shkak të shikimit në pemë, të laj duart deri në bryla për shkak se me to u ushqye, të pastroj kokën për shkak se vuri dorën mbi kokën e ti, dhe urdhëroi të pastroj këmbët, sepse me to eci drejt gabimit. Pra të ndërruar dëgjues, kjo tregon se abdesti ka pamjen e dukshme, që janë rregullat që lidhen me të, si dhe të fshehta dhe urtësi të brendshme që lidhen me edukimin e shpirtit të besimtarëve të vllajë dhe motrës muslimane të ndërruar dëgjues. Pra kjo është fjaja jonë e pastër.
Ky është Islami i cili është kujdesur shumë për shpirtin dhe për trupin tonë, i cili përmban në shumë ligjëratat e tij që na ka përcjell nga shumë hadithe të profetit Muhammed, në ajetet kuranore, na tregon se vazhdon të na tregojë deri në ditën e sotme dhe do vazhdojë të tregojë deri në ditën e fundit të kësaj bote se cila është e drejta për njeriu, çfarë do të thotë që njeriu të jetë i pastër jo vetëm nga ana fizike, por edhe nga ana shpirtërore, dhe inshallah e lutim Allahun e madhëruar që të na bëjë prej atyre të devotshmëve, të pastërve dhe të fitojmë gradat më të larta inshallah të Allahut të madhëruar. Të ndërruar dëgjues, ju përshëndesim për shëndetin e Bukur Islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Paqja, mëshira dhe begatit të Allahut qofshin mbi ju.